Jemi telef. Ti prini garm. Po si vëmë. Jemi prini garm. Po garm, po hum kuptimi. Jo, jo, e them un kuptimin. Telef. Si jemi telef? Çka ka bërë? Telef, jemi të vdekur, të lodhur. Pse mo? Sa ka duar? Të dropitur, të raskapitur, të mallnitur. Çka ka ndodhur? E thash mirë të poezi që ka thënë ai, Robert De Niro. E çave, po ceni telef, na thuaj. Fjalë pisa mos më fol më këtu. Po e ceni telef. A e çave, unë, telef, jemi të lodhur. Jemi të raskapitur, jemi të vdekur. Me këto orare të përkufizimeve që na ka dhënë qeveria. Çohemi që në orën 4 të mëngjesit. Për të mirë lopën. Çfarë të bëjmë? Duhet të çojmë në katër, domethënë? Po, në katër duhet të çojmë, po. Ne ka vënë në 6. 6 me 10. Po mimo a fuash gjyrë. Në 6. Po, po. E di ti lopa në orën 4 të mëngjesit duhet mjel se më mbrapa pastaj qumshit e ikën nuk bën prizet. Vezët, vezët po si morën te pula në orën 4 të mëngjesit. Di ti që në orën 4 i ha gjysmë ja haku nadhja, gjysmë ja vjen pra gjysmë dalin. Edhe pulat ë? Po edhe pulat ë. Pulat akresoria, ç'a bën ti? Po themi me telefon mbaruam. Po mirë Allah, pse nuk dërgoni një mesazh që ajo tek aplikacioni dhe të mëni leje që të dilni në orën 4 deri ku duat. Çfarë thua ti? Si ta i lepur për të bërë karikuse celularit? Si të lepur për të bërë karikuse? Si ta i lepur për të bërë karikuse? Ma që tensioni ulet në pishkash, na u doj karikuse me gjithë celular. Për çfarë të bëja, çfarë të bëja? Si ta dhim për të bërë celular? Celular tani? Po. Apo karikuse? Tashi ngelëm pa dhi. Ngeli dhe cjapi pa dhi, ngelëm dhe ne pa dhi. Po pse? Po cjapi na ngordhi. Po pse ngordhi? Gambarazi që si ta dhi në unë, një ikme e dashuri e jetës vete dhe ngordhi dhe cjapi. Jo, më jo. E të ulari së funksionohet, të shumë mirë unë, po fshati që shte bebë. Se e zgjidha unë me të shumë mesaj, po fshati që shte bebë fshatin. Tërej fshat atje. Lërë po të mos e për të themë se nga ka ikur me antje po të themë. Po mi mo, pëse të rej fshat se ato në dimoj unë, të qoj një, të aplikoj unë për ty atje. Ore, po ja e berdi, për tërë fshatin po të themër, ore, kuptoj që po vuhem të tërë, po, me këto kufizime që nga kam venë, e di qa bemne për të, ore, për të korë urara, di qa bemne. Ku shkojnë në arë? Ore, du të shkojmë në arë, qa të bemne, 16 ka venë orari ky, ne, ku të venë, të venë. Po pëse si a bëri? Tëra këtone, si a bëri? Të korë i marat, punojmë tokët, mjelim lopë, mjelim vezët. Me li puna. Të mbledhin vetë. Po si apo nisi apo nisi që mos ka policia që. Erë po ishte rrethuar një ditë që bërsi 97. Tëra e policisë. Po pse 97 ti ku ke qenë 97? Jo, s'kam qenë, ma ka thënë. Do më thë po që bërsi 97. Në 97 s'ka pas polici fare, po nesër. Nesër, ishte bërë tëra e policia ti. Ç'a bëmë tash? U mori arkivol me vete. Si arkivol? Edhe ngrem me tër burrat që shkon punë në fshat, gjatë se kemi vakiere. Edhe kur themi fuzim shi gjon brenda. Bën arkivol? Erë brenda. Si shon? Erë si shon. Edhe i thoni që ka vdekur është vaki? Ka vdekur është vaki, themi ne, dhe futet shyqua. Po çdo ditë në arkivol shyqua? Erë çdo ditë. Atë më thanë policit ditë mua. Ore thaj, po ju 11 veta jeni në fshat thaj. Ka kaluar 35 ditë. Sa veta po po vdesin për ditën e njëfa. I dashum jo, jo, është një. Është një ditë që ka vdekur i thon po vim vërtetës po i gjej tok. Po gjejm grop. Po mirë vetim ti. Ke hyrë në arkivol ti? Unë çat hyrë. S'më the se kapaku nuk mbyllet se kemi bërë të mos fiks me zgjon. E pra nuk të mbyll kapaku po kështi ë. Një që provova unë, ja, na erdhi për qeshun e, dilë kapaku për sipër. Merra frymën duke kapaku. Na gjej. Ne mos e pjesë po ta thënë se na ka ikur. Po jeni për telefon, për të punë jeni për telefon. Po për telefon jeni për telefon, po ky shtet nuk do ta di për fshatar të skret. Për ne të shkretë se ne vetëm ne e dim se qa eqim. Po mirë, nuk i dalin orët ju? Po sa dalin, qa ta dalin orët? Kutim, me 6 me 10 që thot aji, 4 orët qa të bejmë? Të mjelë lopën, korarat, një sekund, të mjelë pullat, se tani për kupon. Apo të dalë me gzimë, të apo pi kafe. Si 4 orë, mo? Arë, 4 orë. Po jo, më nuk është 6 dhe 10, mo, në gjezit. është 6 dhe 10 të dargës që mundu përsh të punë. O, zot, edhe? Kështë edhe, për që të rrim ne një orë zhuar kota, po të rrim kotë, ne të argëm kohën. Luke e mende, kanë thënë të rjetën, mende e shë vetëm që, ko ka këtuaj në të mirë.